Rreth 2 km larg qendrës së qytetit të Durrësit gjendet lagja numër 7 e njohur si zona e spitalit. Papunësia dhe rritja e çmimeve po pasurohen në përditshmërinë e këtyre familjeve. Treguesi më i qartë është marrja e ushqimeve me listë në marketet e lagjes, pamundur që të shlyejnë në kohë detyrimet. I kanë dhënë emrat këtu po dush. Domthon ka persona shumë që marrin me listë. Ja. Dhe t'i jap edhe emrat, ja ku kanë emrat, ja. Po si produkte çfarë marrin më shumë? Yshimore çfarë ta marrin? Vetëm yshimore çfarë ta marrin? Po pastaj i lajnë dot? Ku i lajnë? I lajnë, gjithmonë i lajnë, gjithmonë i lajnë. Që të më thonë, ju nuk dilni me fitim. Po çfarë fitim ndalim ne, po ku do vëmë tash jemi pensionistë dhe s'kemë ku vëmë. Kjo punë ka marrë shumë këtu, ka marrë shumë për çdo gjë. Së fundmi është rënduar gjendja apo është një lloj? Është rënduar, sa vim shumë rëndë. Çmimet janë të rënë. Vajë 3900, 4000 lekë vaj. Pra, është rritur numri personave që marrin ushqime me lekë. Po ata që kanë qenë ata janë si lagje, si lagje është këtu. Atyre tjere si japat nëse kush një janë dhe, po këtyre një lagje se kemi kom shi këtu japin. Atyre si... Atyre të ndimoni. Po qartë i bejmë, ajë të vinë dhe s'ka fëmija bukë, mos japesh. Një nga familjat që përballet me vështirësi çdo ditë është ajo me mbiemrin Rushiti, e cila përbohet nga 6 antarë. Fëmijë që duan të ushqehen, për mungesa të ardhurave bën që ata të jetojnë me smjerimit. Apeli nënës i drejtohet jo vetëm institucioneve, por edhe kujdo që mund të ndihmojë për të siguruar bukën e gojës, që është e vetmja kërkesë për antarët e kësaj familje, lagje numër 7 të qytetit bregdetar. Si keni emrin ju? Unë quhem Enkeleda, kam 4 fëmijë, jetoj në një kuse shumë të vështira. Edhe... Me çfarë jetoni ju? Me çfarë jetoni? Në të, ja, në këtë gjëllë. Po me qëfar jetoni, me qëfar të ardhosh, keni paraj, merni ushimet vërësie, ja u falin si? Kus në e të talule, më kalam një këllë buk për fëmit, jetoj një një kus shumë të vështirë. Pra nuk keni punë ose të ardhur, asë në ti me këllë buk për fëmit? Asë i lojqëje. Keni ju një kërkes, kërkoni ju në dim për këtë pjesë? Po. Për shtëpi me ishtë? Për një shtëpi. Pa punë, bazën pa punë, vetë pa punë. Pra të gjithë pa punë, sa antarë jeni në familje? 6-5 familje. Në të... ka shkuar se ka gocën pa qefë në Italikë? E ka ande edhe unë jetoj këtu me kalamajë.